Qeveria ka shpallur zonë të mbrojtur lumin e Vjosës, lajmin e ka bërë me dije Ministria e Turizmit Mirela Kumbaro. Ministria Kumbaro e cilësoi një punë shumë të gjatë të ministrisë për të bërë një rishikim të gjitha zonave ekzistuese të mbrojtura, duke pasqyruar gjithçka që ka ndodhur në territor në 30 vitet e fundit, ku shpeshherë nuk janë respektuar këto koordinata. Me këtë proces, kemi jo vetëm përditësim, por edhe shpallje të zonave të reja, siç është lumi i Vjosës dhe lumi i Shalës, të cilat do të jenë zona të mbrojtura në nivel park natyror, shtoi më tej Kumbaro. Kurorzohet me dy vendimet sot me të këshillit ministrave, një punë shumë e gjatë e kryer nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit dhe nga Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura, që prej më shumë se dy vjetësh ka punuar në teren për të bërë një përditësim të gjithë territorit, rishikim, rivlerësim të zonave ekzistuese të mbrojtura të gjitha kategorive që nga monumenti kulturës deri monumenti natyrës deri tek parqet natyrore kombëtare apo tek rezervatet e menaxhuara, duke pasqyruar në këtë rishikim gjithçka ka ndodhur në territor në 30 vitet e fundit, ku shpeshherë nuk janë pasur parasysh kriteret mbrojtëse, nuk janë respektuar këto koordinata dhe kishim një mos përputhje të realitetit me ndryshimet që kanë ndodhur, qoftë për shkaqe urbanistike, demografike apo natyrore në territor me listën e monumenteve të natyrës apo të zonave të mbrojtura. Ky proces i cili mbasi ka kaluar në gjithë institucionet publike, por edhe bashkit, me cilat ka qenë një proces i gjatë konsultimi. Mbas miratimit të Këshillit Kombëtar Territorit në 2020-ën, u përfundua me të gjitha saktësimet dhe hartat përkatëse në dy vendimet e sotme. Jemi gati duke bërë edhe dy vendime tjera që do të procedohen më tej. Sot për parqet kombëtare dhe për parqet natyrore, ku dua të theksoj një gjë të rëndësishme. Kemi me këtë proces rishikimi jo vetëm përditësim të atyre që ka kishen, por kemi shpallit zonave të reja, si që është konkretisht lumi i Vjosës, që është aqë shumë i debatuar, duat të eksektu që është një kontribut i përbashkët i shumë aktorve, qoftë nga ekspertë të ndryshëm nga shoqërit civile apo organizatat mjedisore, i institucioneve publike, i institucioneve njësive vendore, apo si që është lumi i Shalës, Lugina, dhe këshu në shkojmë me dy në fakt zona të reja të mbrojtura në nivelin park natyror, çka na jep mundësinë të bëjmë një planifikim më të mirë dhe organizim më të mirë të aktiviteteve turistike, ekonomike apo miqësore që mund të zhvillohen. Kemi gjithashtu një tjetër lajm të mirë që është shpallja me këtë vendim e parkut të Alpet e Shqipërisë, ku kemi një riorganizim të disa hapësirave të copëzuara më parë, siç ishte Thethia apo siç është Lumi i Gashit, siç është Valbona, duke i përfshirë në një territor shumë më të gjerë që shkon praktikisht gati në 20.000 hektar. Në total, nga 18% të territorit që e kishim të paktën në letra me zonat mbrojtura, sot edhe me verifikim në territor, kemi rreth 21% të territorit të gjithë Republikës Shqipërisë, pjesë e kategorive, e 4 kategorive të ndryshme, me dy vendimet e tjera që janë në proces verifikimi, mbrim vërtet në një aset kombëtar që në vitin 2022 do ta kemi të saktësuar me koordinata dhe me statuset të përcaktuara mirë. Nuk mjafton kaq, gjithë koncepti është për të shkuar më tej, për të vazhduar me planet e menaxhimit të këtyre zonave, por sidomos dhe me strategji, të cilat do të jenë të koordinuara me qëllim që të krijojmë modele të zhvillimit të qëndrueshëm në ato zona që kanë thesare natyrore dhe që janë jo vetëm për të rikonceptuar nga pikpamja e zhvillimit në funksion të komuniteteve që banojnë ato, por edhe në funksion të strategjisë së zhvillimit të turizmit të gjithvjetor që ka aset jo vetëm plazhin, jo vetëm Beharin, por padyshim jep mundësi për të zhvilluar turizëm, ekoturizëm, turizmin malor, turizmin e sporteve të aventurës e kështu me radhë. Kjo ishte në përgjithësi, nëse mund të përmend disa prej një tjetër park natyror që shpallet zonë re, është edhe parku natyror i Munellës me rreth 20.760 hektar, që nuk ishte me këtë status.
ky është pak a shumë riorganizimi, por të detajuar bashkë me shpallin e VKM-ve do të keni dhe gjithë listën e plot të gjdo zonet mbrojtur me gjithë shifrën e sakt të hektarve apo të metrave për çdo zonë. Vendimi i qeverisë vjen pas protestave të shumta brenda dhe jashtë vendit për ndalimin e ndërtimit të hidrocentraleve përgjatë Vjosës që konsiderohet si lumi vetëm i egër në të gjithë Europën.